Qysh e bonë notën e më laft, jetë heqë. Po të kom kaldua se Abdullah se je plak tas nuk të merë gjumi notën. Që edhe një rrugë e pashtrume, me siguri këtu ka vota. Votën, votën pi kërkoj. Rrutën, pse a t'ka hupa? Ishtë të ditën në sokak me sa dullohën. Ty parit syta ato, mos po ka përcena i kosh. A përshë e mëlla, si auto blinë të francuzit ko ka. Mire kisa dulla, i sola për naskel dëve. Rukia për thyrë. Hakia, burri kësojna. I thetë kësaj qikës, qkyj me mujtë. Me bujtë. Valla dhe t'i pënin mirë, mashallah. E t'ja pësue. Mush të rëzoni mërë të të përtit. Kur t'lyhet rukia, e t'ngjyhet, bëhet si 20 vjetë.